mbretëria e Mirsevini do të flasim përsëri për teatrin kombëtar. Leoni të prezantoi të ftuarin e sotëm. Kam kënaqësinë të kem në studio Besmir Halitin, aktor Mirsevini. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Ne ju emri gjithmonë sigurohem se pa problem. Unë nuk bëj pjesë te aktorët të cilët kanë pas reflektorët për shumë kohë, domethënë të fiksuar mbi veten, kështu që është krejt normale. E me gjitha të jeni faktorizuar sidomos në mbrojtje të teatrit kombëtar. Që është teatrit kombëtar për ju, Alitin? O, teatrit kombëtar është një institucion me vlerat të jërë zakonshme, jo vetëm historike, jo vetëm kulturore, po dhe shpirtërore. Mjafton do më thënë që ti thrasim pa kujtesës, jo vetëm se aty po themi arti teatror si pas mjeshtrit të vjetër i cili pari për herë të parë në historinë, po themi të artit të teatrit, përcaktoi teatrin si art, sepse teatri si art është përcaktuar shumë vonë, po themi në fillimin e shekullit tonë, nga studiusi zviceran Adolf Appia, i cili e quen atë artin e jetës në lëvizje. Ky art i jetës në lëvizje, pas revolucionit të regjis, po themi në si një lëvizje, po themi kryesisht europiane, midis Zvicrës, Gjermanisë dhe kryesisht midis Moskës, midis shumë personaliteteve cilët revolucionizuan teatrin dhe sollën në regjin si një risi të jashtëzakonshme, po themi në artin e teatrit dhe bën përcaktimin, hodhën hapin cilësor, e ndryshuan atë më shumë se ç'kishte ndryshuar ai, po themi nga 2000 vjet. Ndodhi pikrisht në këtë periudhë, në vitet 1910-1920. Adolf Appia e përcakton si arti i jetës në lëvizje. Ky arti i jetës në lëvizje, për herë të parë në Shqipëri, hedh hapat profesional të vërtet, jo për herë të parë për shkak se kishim dhe teatrin e Shkodrës, po si teatr kombëtar, si kombëtar, i hedh hapat pikrisht në teatrin ton kombëtar. Për çfarë është e rëndësishme dhe absurde të mendosh që ky teatr po përjeton këtë tragjedi që po përjeton, është edhe një gjë tjetër. Po mendoja rrugës kur po vija në emision se çfarë do ndodhte në Itali, sikur shteti italian një ditë bukur të mendonte që do prishte Akademinë e parë të arteve, të themeluar si institucion, po themi për shkollën e aktrimit nga Silvio D'Amico. Çfarë do kishte ndodhur? Është një gjë e pa imagjinushme. Aty pra pikrisht në godinën në godinën e teatrit kombëtar apo në godinën përkashi kanë hedh hapat e parë shkolla e parë profesionale metodike shqiptare, ku nga e cila kanë dalë breza të tërë për cilët ne sot kemi një kujtim të jashtëzakonshëm, kemi një memorie me vlera të jashtëzakonshme, jo vetëm intelektuale, jo vetëm profesionale, por edhe shpirtërore, njerëzore, qytetare. Por, një do kisha shumë dëshirë, si më thonë, të prekja një gjë, e cila më ka bërë shumë përshtypje këto ditë që jam këtu, se për hirë të vërtetës... Ju jetoni në Itali. Për hirë të vërtetës, unë jam shkëput për studime nga 2 vjetë, unë studioj në Torino tashmë, por kam qenë gjithë kohës në mbështetës, si më thëmë, konstant, pa diskutim, jersë zakonisht i vendosur, dhe kur nuk kam pas dyshime në kauzën e drejt, po themi të këti grupi aktorësh, dhe jo vetëm aktorësh, sepse këtu janë përfshim ajka e intelektualizmit shqiptar. Këtu kemi shkrimtar, kemi publicist, kemi historian, kemi arkitekt, kemi paka shumë, kemi gazetar, kemi analist. Këtu kemi gjithë ajkën e shoqërisë e cila është përfshirë jo vetëm në debat, por e cila mbron me forcë, e cila ka qenë në sheshin e teatrit, e cila është e vendosur që të mbrojë këtë kauzë, që është mos shëmbja e godinës, mos vjedhja e territorit, mos tjetërsimi dhe mos dhënja për shfrytëzim i më shumë se 60% territorit për kulla, kujt,
kësaj qeverie e cila është ngushtësisht në marrëdhënie mafioze, dhe unë këtë e them, dhe e kam thënë, siç kam thënë që ky kryeministër nuk i meriton shqiptarët, ashtu siç nuk meriton shqiptarët, nuk meriton as aktorët, as regjizorët, as skenaristët, as një njeri i cili është i përfshirë në prodhimin e shfaqjes si produkt kulturor, por jo vetëm kaq, dhe gjithë universin i cili plotëson këtë që quhet jeta e skenës, apo jeta e teatrit, apo e këtij profesioni që unë i përmenda që janë intelektualët, nuk mund t'i përmend gjithë me emra. Por, duhet ndalem një gjë që është shumë e rëndësishme. Kam gjuar kryeministrin që thot një minorancë. Kam gjuar kryeministrin që thot, këta janë aktorët. Këta janë aktorët, atje ka pak aktorë. Do i bëja thirrje gjithë publikut, ata që na shohin, që të kuptoj një gjë që është sa e thjesht, sa banale, po sa edhe komplikuar, kur ajo bëhet me hile, përdoret me hile në një retorik propagandistike. Në cilin vënd të Europës, në cilin vënd të botës, një kryeministër, si, jo si ky, por një kryeministër, po themi, normal dhe jo banal, ky është njëri banal për mua. Dhe ky njëri ka banalizu gjithë shoqërinë shqiptare. Ky njeri, që unë nuk e kam, nuk e konsideroj kryeministër, ky njeri ka banalizu të gjithë shoqërinë shqiptare, me banalitetin të cilën e ka kthyer në një industri propagandistike. Kam përshtypjen që ky zotri ka afër vetes njerëz të cilët e njohin shumë mirë industrinë kulturore si koncept, për cilin flet kritika dhe intelektualet e viteve 60, 70, 80, po edhe më herët, përsa i përket industrisë kulturore. Këta janë mjeshtra, ky ka njerëz mjeshtra rreth vetes, të cilët e njohin shumë mirë industrinë dhe njohin shumë mirë mekanizmat e banalizimit, njohin shumë mirë mekanizmat e njësimit, njohin shumë mirë mekanizmat e zhvlerësimit, dhe kjo po ndodh. Kjo po ndodh me gjithë makinerinë e jashtëzakonshme të propagandës të cilën ky e ka në funksion. I them zotit kryeministër, i them këtij njeriu që është kryeministër, që ju zotëri nuk keni asnjë të drejtë. Jo vetëm ju, po askush tjetër nuk ka asnjë të drejtë të emërtoj apo të emëroj apo të thotë shqiptarëve se cilët janë aktorët dhe cilët nuk janë aktorët. Cilët janë aktorët, zoti kryeministri? Ata që janë me ty, ata që të duan ty, ata që të mbështesin ty, apo ata që janë të kapur prej teje? Kjo është tragjike. Në asnjë vend të Evropës, kur kush nuk do guxonte, nuk do guxonte të merrte përsipër të thoshte, të hynte në një debat thellësisht profesional, i cili zhvillohet nga 2-3 vjet, që është debati pra për aktorin, cili është aktori? Cili është aktori? Kush është? Jo, unë po bëj një bisedë, po ndërtoj të paktën një retorikë e cila është thellësisht profesionale. Kush është aktori? Kush është aktori? Aktori është vetëm ai që ngjitet në skenë dhe që është vetëm ai që shef kryeministri? Ja ku po ju them unë juve që aktor është secili njeri i cili profesionalisht apo jo profesionalisht ka këtë pasion për skenën. Ka këtë pasion për filmin, po në këtë rast flasim për teatrin kombëtar dhe po flasim për skenën. Kush është ai që merr përsipër të thotë cili është aktor dhe cili nuk është aktor? Aktor nuk është vetëm ai që mbaron një shkollë metodike. Ka mjaft raste bota e cila zbulon talente të cilët nuk vinë fare nga shkollat metodike të aktrimit. E këtyre çfarë do t'i themi? Këtyre çfarë do t'i themi? Do t'i themi këta nuk janë aktor? Çfarë do t'i themi këtyre njerëzve? Pra, aktor nuk është vetëm ai që del nga Akademia e Arteve, edhe pse unë preferoj gjithmonë aktorët metodik. Por ta zgjeru pak bisedën. Aktor nuk janë, për teatrin kombëtar nuk janë përgjegjës dhe nuk duhet përgjigjen vetëm aktorët e teatrit kombëtar, të cilët fatkeqësisht, ja ku po ja them, pjesa më e madhe e tyre, në këtë rast konkret kanë treguar se cili është me të vërtet personalitet dhe i lirë, dhe cili nuk është personalitet dhe i lirë. Zoti kryeministri, qoftë se doni të dini me vërtet se cilët janë aktorët dhe a janë pro apo kundra shembjes së teatrit, janë pro apo kundra shembjes asaj vlere kombëtare shpirtërore të shqiptarëve, zbrapsuni. Zbrapsuni ju dhe gjithë makineria juaj,
gjithë makineria juaj, kur them makineria juaj, ju e dini shumë mirë se cila është makineria juaj. Makineria juaj nuk bën përjashtim. Nuk bën përjashtim. Nga zyrtarët më të lartë që keni për kravetës dhe deri te horrat që keni në terren, dhe këtë e dim gjithë tashmë, edhe kushdo që sillet ndryshe, do të thonë bën një loj, bjen në baltën e makinerisë propagandës të uaj, ose është i kapur prej teje. Zbrapsuni. Zbrapsuni, lëreni sheshin e teatrit bosh, lëreni diskutimin publik bosh, po tërhiquni prej vërtetit. Dhe në këtë hapësirë lirie të madhe, se cilët janë aktorët dhe çfarë mendimi prej vërtetit kanë, karshi kujt, karshi kësaj çështje. Shëmbjes apo mos shëmbjes. Unë jam i bindur që pjesa më e madhe kolegëve të mi, një pjesë për hirë të vërtetës nuk meritojnë quhen kolegët e mi, megjithatë unë jam i mirë dhe do i quaj kolegët e mi, gjithsesi. Sikur kjo fushë mos ishte e pushtuar nga kjo makineri e jashtëzakonshme shtypse, dhune, se në fund fundit çfarë ka ngel pa u dhunu në Shqipëri. U tërhoq zvarr Mont Budina apo jo? Për sa kohë kjo makineri arrin të dhunoj personalitetet të artit dhe të kulturës, por jo vetëm personalitetet, sepse aty mundi vërtet është personalitet, po aty janë tërhequr zvarr aktorë dhe artistë të cilët nuk kanë projektorët apo dritën, por në fakt është e njëjta gjë. Por mua nuk ka dallim nëse tërhiqet zvarr Mont Budina apo tërhiqet zvarr një student apo një aktor i ri i cili ka 2 vite. Në fund fundit këta janë personalitete kulturore, njëri afirmuar dhe tjetri që ka gjithë jetën përpara për të marrë dritën, për të marrë personi, për të përfituar përvojën, eksperiencën, personalitetin dhe dashurinë e publikut. Pra, në qovë se ju të njështi këtë makineri dhune, e cila nuk kalën e përsëris pa dhunuar, gjdo fush, gjdo element, gjdo njeri i cili ka dalë për para kësaj makinerie dhe ka qenë kundra kësaj makinerie, atëherë do të mësojnë cilët janë aktorët e vërtet, që për mua janë gjithë, nuk kanë ndarje. Që nga teatri Mitrovicës dhe deri në Estradën, apo teatrin e Sarandës, apo Korçës, apo ku diun se çfarë, të gjithë këta janë aktorë dhe duhet përfshiheshin në këtë debat, duhet të pyeteshin. Që nga Shkupi deri në Durrës, të gjithë duhet pyeteshin. Të gjithë janë aktorë dhe të gjithëve ju takon teatri kombëtar, sepse janë aktorë të cilët interpretojnë Shqip, i përkasin dramës shqipe, i përkasin skenës shqiptare, i përkasin teatrit kombëtar dhe i përkasin poezisë, filozofisë dhe mendimit më të lartë, që është mendimi i cili shprehet në skenën e teatrit, në tempullin e teatrit, dhe këta njerëz janë gjithë aktorë. Nuk mund të jenë aktor vetëm ata, nuk mund të jenë aktor vetëm ata, të cilët shkojnë pas shpurës dhe banalitetit të kryeministrit. Vjen keq, po unë mendoj kështu. Haliti nuk të ndërpreva fare, sepse e shoh që po flet me shpirt. Por atë që është vlerë shpirtërore jo vetëm e aktorëve, regjisorëve, por edhe e qytetarëve të thjeshtë, dhe kemi parë me qindra në mbështetje të kauzës për mbrojtjen e teatrit, edhe krah aleancës për mbrojtjen e teatrit. Ju thash, unë mbase kam një referendum në këtë rast. Nuk ka referendume sepse ne e dimë shumë mirë se çka ka ndodhur me kushtetutën tonë 2008-ën, nuk po i hyj asaj analizat sepse me votën e tjetërsuar. Me gjithçka, sepse në fund fundit unë do bëj një paralelizëm ashtu siç them që këta me banalitetin e tyre kanë banalizuar gjithë shoqërinë shqiptare, kjo nuk mund përjashtonte po themi institucionet e shtetit. Ato janë të parat që kanë marrë nga ky infeksion, banalizimi, njësimi, shkatrimi vlerash, vizioni. Vizioni nuk ekziston. Nuk ekziston. Kur kryeministri merr përsipër të dali aty dhe të thotë cili është aktor dhe cili nuk është aktor, duke bërë nëpërmjet një retorike të ulët sipas me, sepse nuk kush është ai? Kush është ai që thotë cili është aktor dhe cili nuk është aktor? Kush është ai? Këtë nuk do guxonte ta bënte, këtë nuk do guxonte ta bënte Stanislavski vet. Nuk do guxonte ta bënte Meyerkoldi, nuk do guxonte ta bënte Apjaja, i cili dhe duke qenë mendimtar i jashtëzakonshëm, kur lexon librat e lindjes së regjisë, thotë që kam shëtitur në gjithë botën, kam shëtitur në gjithë Europën, thotë, dhe kam parë burra dhe gra të jashtëzakonshëm me një energji të jashtëzakonshme, të cilët i shërbenin funksionit, po themi, të krijimit spektaklit teatror. Ndërta thotë,
kishte shumë të talentuar, kishte më pak të talentuar, po për mu, thot, janë të gjithë të bazë vlefshëm në dashurin që kam për ta, për shkak se ata i shërbejnë kujt, i shërbejnë ecjes për para spektaklit teatror, të shfaqes, publikut. Pra jo të gjithë duhet të jenë gjeni në të jetë të cilët, jo të gjithë duhet të jenë gjeni për të patur zënë kaos. Pra jo të gjithë duhet të jenë i bëf shpirti drit Sulpi Tarka apo Kadri Roshi për të pasur zënë kaos. Në fund fundit, edhe i aktori dytësor, që ka një rol dytësor apo rol tretësor, është në skenë pikrisht për t'i dhënë shpirtin e tij kujt, këtij rolit parësor. Madje jemi patur role dytësore që janë bërë. Në profesionin ton thuhet, duke ju referuar Stanislavskit, që nuk ka role të vogla. Kryeministri merr përsipër të na tregojë se kush është dhe kush nuk është, pikrisht duke bërë këtë ndarje anti, po ai nuk e di se ç'është profesionalizmi. Profesionalizmi në sensin e vërtet të metodizmit. Atëherë, nëse nuk e di, heshtë, qepe, mos e përdor për... Prandaj unë them që çdo aktor, çdo pasionant, çdo student, por, jo vetëm kaq, çdo qytetar, çdo taksa pagus, çdo intelektual, e ka për detyrë shpirtërore ti dali në zot kujt, çfarë? Teatri si vlerë, si vlerë historike, arkitekturore, shpirtërore, kulturore, si tempull i kujt, si tempull i qytetarisë, i lirisë dhe i demokracisë, ti dalin për zot asaj hapësire. Plus, që këtu kemi të bëjmë hapur, këtu kemi të bëjmë hapur me një plak të vjetër demokracisë shqiptare. Që shteti, her pas here, çmendet dhe publiken kërkon të transformoj në mënyrë të tërpshme, në mënyrë të kapur, në mënyra, ku di unë, si që po flasin në fund fundit gjithë, dhe kjo dihet, në i bashkëpunim shumë të ngushtë në disë privatit, shtetit, sa parave që nuk dihet se kush i bje dhe për qa i bje dhe si i bje, dhe për qfar të prishësh një kompleks teatror të krijuar nga 70-80 vjetë, ku aty ndodhet gjithë historia e teatrit shqiptar, për t'ja dhënë kujt, për t'ja dhënë privatit që ndërtoi ca kulla dhe pastaj në këtë cepin këtu në këtë rrënzën të vendosim të fluturën e betonit që për mua është e tmerrshme, është shumë herë më e shëmtuar se sa kjo çka kemi. Shumë herë më e shëmtuar se sa kjo çka kemi, edhe pse kjo që kemi është lënë ashtu siç është lënë pikërisht pra për të arritur në këtë pikë, që këta të kenë mundësi. Të anat e mojnë si godin, të anat e mojnë si histori, për të arritur qëllimin e tyre. Absolutisht që është autentike, absolutisht që është autentike, por mos t'ju duket çudi, mos t'ju duket çudi, unë do t'ju tregoj një përvojë personale, për ta shtencionuar pak, se ndoshta gjithë kjo ngarkesa që kam unë është pikërisht edhe pse nuk jam këtu, edhe kam dashur gjithmonë që t'jem këtu edhe t'jem për krah tyre, për krah miqve të mi, cilët, më fal se po kaloj nga tema në temë, cilët unë ju jam mirë njohës me përullësi më të madhe. Unë nuk pëj përmen me emra, po gjithë antarve, të gjithë qytetarve, që kanë bështë të gjithë antarve të aliansës për mbrojtën e teatrit, dhe gjithë qytetarve, kur them gjithë, çdo qytetar shqiptar i huj, çdo intelektual shqiptar apo i huj, që ka qenë mbrojtje të teatrit kombëtar, unë ju them falemnderit dhe mos ndaloni, mos ndaloni së mbështeturi të kauz që nuk është vetëm kauza e teatrit tashmë, por është kauza e vërtet, është tempulli i fundit i demokracisë shqiptare mbetur në këmbë. Faleminderit shumë gjithë juve. Edhe më falni që s'kam pas mundësi që t'jem pranë jush. Tashti kthehemi te pyetja juaj, më fal se mas kësaj unë harrova dhe pyetje. Do na tregoni diçka në ha, po, unë studioj në Torino dhe studioj për kinema. Shkencat e disiplinën e artit, muzikës dhe spektaklit. Dhe shumë afër godinës ku unë studioj, gjendet godina e radiotelevizionit italian, e RAI-t në Torino. Dhe përballë saj, ndodhet muzeu, një nga muzeut më të rëndësishme të kinemas në Europë, që është Muzeu del Cinema di Torino. Dhe në një nga këto shëtitjet e mia, në fakt të shpeshta, unë nuk e kisha dhënë re, që nga mbrapa kësaj godine, ishte një fasad e cila i ngjante në mënyrë identike fasadës Akademisë së Arteve të Bukura që kemi ne. Shkollë
në cilën unë kam studiu dhe duk shumë fort. Në gjante në pikpamin? Në pikpamin arkitekturore. Mermeri ishte i njejt, format e dritareve ishte i njejt, struktura ishte i njejt. Edhe automatikisht mendova, po sikur të çmendë një ditë dhe të thonë se do vi dita, sepse këto janë shembujt. Ka ardhur në fakt, nëse i keni kjo është dita. Nëse këta çmendën dhe thonë që do shembin teatrin kombëtar, duke qenë që nëse e dunë kaq fort këtë teatr, është thënë dhe është thënë, mund ta ndërtonin kudo, ka hapësira të rëndësishme në Tiranë, të cilat edhe simbolikisht do t'i bënin nder këtij qyteti, shembje muzeut të diktatorit dhe vënia aty e teatrit kombëtar. Ato nuk e prekin aliti. Nuk e prekin atë. Ato nuk e prekin. Edhe bunkeri është bër para disa viteve kur u sugjerua. Edhe bunkeri, bunkarti, shpia e gjethër dhe turbina janë që unë nuk këto janë të paprekshme, sigurisht, pa diskutim që po, unë e di pse janë paprekshme. Unë e kam thënë në studion një gazetari, një kolegu t'juaj, Aulon Kalas, para se të fillonte lëvizja për mbrojtjen e teatrit. Unë i kam prek të gjitha këto tema. Unë kam qenë përballë kësaj qeverie në shumë kauza të tjera. Disa më të sukseshme, disa më pak të sukseshme. Pastaj kam vendosur që të largohem, kur pash që ca gjëra nuk po funksionojnë ashtu siç duhet. Megjithatë, këta kanë një filozofi të tyre. Kjo është pjesë. Pse nuk e shëmbin? Pse nuk e shëmbin? Piramidë. Nuk kam si ta shëmbin sepse unë mendoj, unë jam i bindur, jo unë mendoj, unë jam i bindur që simbolet e tyre, të etërve të tyre, ata vetëm do t'i shumojnë, nuk do t'i paksojnë. Bunkeri që është ngjitur me që u bë nami, domethënë, u thye e merre me tu. Ata e merren me tuan bunkerin aty. Sepse ishte një vlerë jashtëzakonshme kulturore që e krijoi Erion Velia. Ndërsa teatri kombëtar lihet që të rënohet deri në atë gjendje që është fasada, po themi fasada veriore, që e dim gjithë. Ku këta vehen në rresht për një dhe shkojnë bëjnë foto aty për tregu se sa i të mëshëm është teatri. Dhe ashtu janë thuaj se gjithë palatet në Tiranë, se fasadën e jashtë me ngjyrosim ne. Po pa tjetër, po palatet... Edhe ministrit nga brënda ashtu janë gjitha. Pa tjetër, piktori i pikturoj këte nga rruga, pastaj janë dhej nga mrapa që është një të merë jërë zakonë që me estetik. Po kush është njeriu që ka përgjegjësi më të madhe? Kush është njeriu që ka përgjegjësi më të madhe? Për shkatërimin, për dhunë, se në nuk flasim për dhunë estetike, për dhunë arkitekturore. Arkitektura për mu është pasqyra e vërtet e shpirtit një kombi, e gjendjes emocionale të një kombi, e gjendjes shëndetësore të një kombi, e vizionit të një kombi. Kush është përgjegjësi më i madh për këtë dhunë estetike të jashtëzakonshme, për këtë shkatrim estetik, për këtë asimetri, për këtë kaos total të arkitekturës të Tiranës? Është Edi Rama. I cili rregulloi parkun Rinia, liroi dhunën, që është e vërtet kjo, po ne e dim atë histori midis Ilir Metës dhe Edi Ramës për meritat e mëdha që kishin, i kishin ato merita. Po ky çfarë bën? Ky ka të njëjtin model. Çliroi lumin e lanës dhe betonizoi në mënyrë të tmerrshme të gjithë Tiranën. Pra, atë çmenduri që ishte brenda lanës, për pak vite që ky ishte kryetar i bashkisë së Tiranës. Aq pak vite nuk ishte në përi tre mandate. Po patjetër, po për aq për atë 12 vjeçar. Për atë 12 vjeçar, gjithë atë kaosin e kishin brenda lumit të lanës, brenda asaj gjatësie, ne e gjetëm në gjithë Tiranën. Si një metastazë që tashmë është e pamundur ta rregullosh. Ç'a ndodhi tjetër? Mori pushtetin në 2013 dhe erdhi me kauzën që Lazarati ishte e keqja e madhe e jashtëzakonshme e këtij vendi, këtij kombi. Dhe o e shkuli Lazaratin si simbolik, o s'ka. Dhe për mua ka bë absolutisht shumë mirë. Për mua çdo gjë që është e kundraligjshme që duhet të shkojnë në funksion të rendit dhe të ligjit, unë jam që të zbatohet, por, ka një por, pasqyra e njëjtë e lanës, na shfaqet në rastin e Lazaratit. E shkulli, dhe atë që përndodhë aty, e shtriu si metastazë në gjithë Shqipëri.
Çfarë bërja dashi i tij apo qeni i tij sulmit, siç e quaj një kolegu im nga që është pjesa e aleancës. Si ka pagzuar Çipi? E mua m'pëlqen ashtu siç e ka pagzuar Çipi. Qeni i sulmit ti çfarë bëri? Eksperimentin e bëri me liçenin. Atje ishte eksperimenti i parë. E bëri me liçenin, dhe tashti po e bën me çdo gjë. Dhe unë i bëj thirrje, qoftë kolegëve të mi të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, qoftë opozitës shqiptare, çdo qytetari që është në mbrojtje të kauzës, çdo qytetari që është në mbrojtje të kauzës së moshëmbjes së teatrit, konservimit historisë dhe rikonstruksionit atij teatri, ashtu siç e meriton dhe i takon atij teatri, unë i bëj thirrje që këtë strategji të lodhjes dhe të dhunës konstante deri në dorëzim, ta kthejnë këtë strategji në strategjinë e tyre. Pra të jemi ne që t'i lodhim dhe t'i dhunojmë. Unë këtë kam thënë para një viti kur kam folën teatrë. Duhet të mësojmë të godasim ne të parë. Duhet të mësojmë sepse ne jemi qytetarë. Qeveria duhet ketë frikë nga ne. Qeveria duhet ketë frikë nga ne. Ne duhet jemi të lirë. Ne duhet jemi koshent rradh parë, së dyti duhet jemi të lirë. Dhe në këtë liri mos ta keq përdorim, por ta përdorim funksion të kujt, funksion të mbrojtjes së vlerave. Duhet i bindim qytetarët që ne kemi drejt. Dhe ne kemi drejt. Ne kemi drejt. Jo kryeministri, kryeministri nuk ka asnjë drejt. Kryeministri është pal me oligarkët, është pal me mafien, është pal me, dhe këtë e di gjithë bota. Aliti, po marrveshjen me opozitën si e gjykoni? Un marrveshjen me opozitën e gjykoj një gjë më se normale. Aleanca mund të nënshkruaj marrveshje jo vetëm me opozitën, po me çdo, po themi me çdo shoqatë, me çdo grupim, me çdo grup interesi, i cili është në mbrojtje të kauzës dhe të vlerave të veta. A ka biznesmen të lirë në të vend të vinë dhe t'i bashkohen aleancës për mbrojtjen e teatrit, të vinë të japin kontributin e tyre, sado modest, por ta rikonstruktuar qoftë dhe vetë qytetarët me paratë e veta të. Ashtu siç aleanca për mbrojtjen e teatrit nisën të tilla vitin gjithë që do të presin qytetarët, më thonte pak më parë, po unë nuk e di, a ka një nisëm sepse un jam pak, kam pak ditë këtu, jam vetëm 3 ditë këtu, edhe kam pas kohë jo shumë të mjaftueshme, po themi që tulem e të shtrihem në diskutime për të njohur strategjinë. Unë këtu jam si aktor, nuk jam si pjesë, po themi, e nukleos e bërthamës së aleancës për mbrojtjen e teatrit. Në gjykimin tuaj personal ju pyet, do të ishte efikas, si mirë? Për mua është efikase, dhe e mirë që kjo çështje mos jetë vetëm kombëtare, ashtu si që është në ndërkombëtare, por për mua është e mirë që aleanca për mbrojtjen e teatrit të ketë marrëveshje me këdo, që është për mbrojtjen e kauzës së saj, që për mua është kauzë ekzistenciale, jo vetëm për teatrin si institucioni parë kulturor shqiptar, por për t'i shërby edhe një kauzë shumë të madhe, si tempulli i fundit i demokracisë i mbetur në këmbë. Dhe po ju them, nëse këta arrin, dhe po ju them dhe gjithë qytetarëve, nëse këta arrin që ta shembin teatrin, atëherë prisni, si pas mendimit tim, vetëm kthimin e nenit famëzi 55 për agitacion e propagandë, edhe tjetojmë ka dhe pru. Të rikthehemi dhe herë dhe tjetojmë të lumtur. Aliti, për para se kjo pyes, a jeni gjithur apo jo ju në skenën e teatrit kombëtar? Shumë qytetarë që telefonojnë, emisionin e mëngjesit me telefonata që ju vutëre pak më parë, janë këta qytetarë që thonë, unë s'kam bukë në shtëpi, që më duhet mua teatri? Qëfar, unë shpesher jam në vështirësi, qëfar të them atyre në komunikimin telefonik, sepse këtu është ulur varfëria këm kryq, sa qytetarët e kanë mendjen t'i sigurojnë vaktin fëmijës, mos flasim për të kuruar do një smundje larg qoftë, apo për të arsimuar fëmijën që është bërë luks i madh këtu. Sigurisht, unë do t'i them atij qytetarit që mjerimi ekonomik që është ulur këm kryq, nuk është fatkeqësia më e madhe apo rreziku më i madh që i kanë ose.
edhe pse ai duhet për të përplaset, po themi, apo të ndeshet pikë së pari sa zgjohet me atë. Mjerimi më i madh për një komb është mungesa e lirisë. Është ajo mungesa e lirisë, qoftë si individ, qoftë si shoqëri. Por ajo fillon nga individi, se individi bën shoqëri. Mungesa e lirisë, pasje e frikës, dhe duhet ta kuptoj mjerimin ekonomik, pikrisht të derivum të ardhur nga mungesa e lirisë. Nga keq trajtimi që i ka bërë politika shqiptare pikrisht i konceptit të lirisë. Sepse liria është ajo, është lënda e parë për të fuqizuar individin. Liria për të kërkuar të drejtën. Liria për të kërkuar arsimin më të mirë. Liria për të kërkuar liria dhe e drejta, liria për të kërkuar të drejtën për të pasur një vend pune. Liria për të kërkuar të drejtën e sindikatës, liria e kërkimit të drejtës për me pas një shëndetësi më të mirë. Liria për mos me pas frikë policin, prokurorin apo gjyqtarin, pikrisht duke e ditur që e drejta është ajo që duhet prevalojë në thelbin e lirisë. Pra, unë këtë i them qytetarit. Unë i them qytetarit që është liria ajo që vlen më tepër, është digniteti që sjell liria që vlen më tepër. Dhe për këtë duhen bërë sakrifice. Unë i kam paguajt sakrificat e mija. Unë po t'isha pjesë e establishmentit, po t'isha pjesë e këtyre që bëjnë lepe peqe, e ku di unë se çfarë, jam i bindur që sot do isha në pozicione shumë më të mira. Do kisha një jetë shumë më të mirë. S'ke bërë kompromise? Nuk do kisha absolutisht. Absolutisht jo. Kompromise mas këmë. As me ata që mendojnë që më kanë të tyri. As me ata që mendojnë që unë i përkas filozofisë të tyre, unë i përkas vetëm vedhës time, i përkas vetëm pasioneve të mija, i përkas vetëm bindjeve të mija dhe filozofisë time, kaq. As kujt tjetër. Jemi ngjitur ndonjëherë në skenën e teatrit kombëtar? Unë jam ngjitur disa herë në skenën e teatrit kombëtar. Nuk jam ngjitur asnjëherë në skenën e teatrit kombëtar, në një produksion teatrit kombëtar. Kjo për mu pak vlerë ka, pak rëndësi ka. Jo, kjo është shumë thelbësore. Është thelbësore, sepse unë kam qenë... Në qytetarët ndoshta nuk e di si funksionon aty që ngjitesh në... Unë ndihem shumë i vlerësuar kur ndihem i pavlerësuar. Në situatën ku ndodhemi. Në situatën ku ndodhemi dhe brënda një mekanizmi i cili nuk luar të shtyp Kafka sot, po ka shtypur Kafka dhe dje. Pra, jo, duhet jemi të sinqertë. Dhuna në përmjet qenëve të sulmit, se qeni sulmit nuk është vetëm kryetari Bashkisë Tiranës. Qenë të sulmit janë shumë dhe të përdorë nga politika e gjitha krahëve. Qenë të sulmit apo qenë të bindur, pikë së pari fillojnë nga drejtoritë. Dhe drejtoria e teatrit kombëtar ka një traditë të jashtëzakonshme me një përjashtim të vogël. Do t'ju kallëzoj drejtori me që ma me një për drejtori se i kemi zënë vendin e punës do të ndosë se ka një vit e gjysmë drejtori me mua është përballë në 2018 shkurt të 2018-s dhe ndaj meje përveç se ka përdorur një gjuhë fyse raciste jo ndaj meje po ndaj një populli tërë që ishte populli Fushkryës, duke thënë që ky është një akt, edhe ky aktori nga Fushkryja na u desh, të ashti që të fliste. Të kuptoni unë se qa gjuhë, se qa niveli janë ta? Unë kisha mbajti fjelim në hapjen e protestës madhe të opozitës, ashtu si nesër, nëse opozita, po jo them hapur, ashtu si nesër, nëse opozita, do të bëjtë njëtat veprime, dhunuse dhe pordhunuse, ndaj komuniteteve, dhe ndaj shëgjërisë shqiptare, mu do më gjeni në tribune Partisë Socialiste duke bot një të një. Dhe një kryeministri që ndoshta nesër nuk do i meritoj shqiptarët, po ajsa nuk i meriton ky. Unë isha në tribunë dhe kam thënë sa gjëra për teatrin kombëtar, kam thënë sa gjëra për ish ministra e kulturës, zonjë Mirela Kumbaro, kam thënë sa gjëra për shumë, për zotrinë që u bloku hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si është zoti Vangjush Dako, përballë cilit ne ishim në atë kohë për mbrojtjen arkeologjiste të tetorave veneciane, ku edhe atje na kanë dhunu,
Kur dhe atje kanë dhunu, djemë lërvajzat cilët profesorin për krenesh. Atje dhunon policia dhe gjukata me vendim. Atje dhunojnë shumë element, nuk dhunon vetëm policia dhe gjukata, atje dhunojnë element të pasur. Pra ndaj Durrësi është ai qyteti i heshtur me mec, i cili nuk reagon. Një nga qytetet më të rëndësishme, jo vetëm për nga kultura, jo vetëm për nga historia, por për nga shumë element tjerë. Pra, unë isha përballë këtyre njerëzve. Dhe ky zotria, ky qeni tjetër i sulmit, nuk arsyeton si një qytetar, si një funksionar, për të gjetë një gjuhë, po shkon pikërisht dhe zgjedh gjuhën e urrejtjes, gjuhën raciste. Edhe ky aktori nga fushkruaja në duaj. Por, unë jam shumë i knaqur, sepse e di që ai ka qenë një provokim i hapur, që unë t'ulesha në nivelin ati, dhe po ja them sot, nuk ta kam dhënë kurrë dhe s'do ta jap kurrë knejsin, që ti si qen sulmi, të më ulësh mu me profesionalizmin tënd, në nivelin tënd dhe të më mundësh me eksperiencën dhe me suksesin tënd të plot. Nuk do e arrish kësaj gjëje. Dhe populli dhe publiku i ka dhënë një përgjigje ekselente. Ekselente atij njeriu. Ai e di shumë mirë këtë gjë. Në rrjetet sociale patjetër e kanë kryer. Kudo? Në 10 kurs? Po jam i kënaqur sepse ai nivel e them hapur, ordinar dhe çnjerëzor, që e ka bërë dhe me kolegë të tij në studio televizive, shantazhe të ndyra, jo vetëm ndaj kolegëve shumë të rëndësishëm, po kur ja bën kolegëve, ku diun, si miku im, cilin e përshëndes, me Itan Liçaj, imagjino se çai bën një student i cili sapo ka filluar karrierën më tarë. Ndërkohë ka filluar pas çlirimit nga uzurpatorët, antiligjor, antikushtetues të teatrit kombëtar, ka filluar festivali për mbrojtjen e teatrit. Po. Në 10 gusht do t'ju shohim me çfarë pjesë arriti. Atëherë, ne kemi kursen me mund bashkë me dy miqt mi, me regjizorin Emiliano Palari dhe me aktorin e ri, po do të thoja shumë punëtor, shumë talentuar dhe shumë energjik, po themi, sepse është djalë i ri, edhe 24-25 vjeç, Endri Ahmeta, i cili është rritur dhe ka studiuar, po themi, profesionin në Itali, të cilët fatmirësisht të ditë gjindemi, po themi, të tre në Tiranë, do jemi me datë 10 për të mbështetur, po themi, këtë nisëm të aleancës për mbrojtjen e teatrit, dhe ne jemi të lumtur që e kishim gati një produkt, vetëm se jemi pak të pezmatuar për shkak se shfaqja është ndërtuar italisht dhe është ndërtuar për një publik italian. Po s'ka shqiptar që nuk di italisht, fatmirësisht. Fatmirësisht, edhe kjo na ngroh, edhe mendojmë që në atë hapësirë që tashmë ka krijuar Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe cilët unë i falenderoj dhe s'do mbaroj kurrë për t'i falenderu, s'mund të mbaroj, kanë bërë një gjë të jashtëzakonshme në shfaqjen e kolegut tim, për shembull Medi Malkaj. Unë nuk e kam parë kurrë më parë atë teatr më të lirë, më kuptim plot, edhe më plot dhe përveç se plot, më të shkrirë në kuptimin e gjithë sintezës dhe asaj që përfaqëson dhe duhet përfaqësoj, jo vetëm ajo skren, pa i temple si institucion. Edhe pjesa që kështë zgjedhur. Sigurisht edhe pjesa pa diskutim. Unë, nga pjesa juaj do unë nuk ishim. Pjesa jo është, në fakt, ka shumë lidhje me realitetin. Slavomir Mrozek është një autor polak i cili e ka shkruajtur të vepër në vitet 70, kur gjithë të dim që në vitet 69, 70, 71, do në thëmë, Polonia kalonte paka shumë të njëjtën plagë, po themi, të diktaturave lindore që kalonte dhe Shqipëria e periudhës diktaturës, po që nuk kanë ndryshim të madh nga kjo Shqipëria e sotme. Ka shkruajt këtë vepër që quhet, titullohet Emigrantët, e cila flet për dy lloje emigrantësh, të cilët i përgjigjen tërësisht realitetit shqiptar. Kur themi sot që sot nuk po ikin vetëm emigrant ekonomik, po ikin dhe ata që kanë mundësi, pra që janë emigrantët që i përkasin profesioneve, apo që i kanë bërë profesionet, i kanë thyrë profesionet intelektin në profesion, pra intelektualet. Këta janë një intelektual dhe një, po themi, emigrant ekonomik.
një punëtor i thjesht krau, po themi, të cilët Haliti ju bëni intelektuali? Jo, për hir të vërtetës ne kemi luajt pak me kontrapunktin, kemi luajt pak me këtë të kundërtën dhe i kemi lënë po themi Endrit që është duhet nuk ishte shkuar mund. Djalë miri, do të thon, i kemi lënë atij, si më thon, peshën e madhe të intelektualit. Por mendoj që ai me punën e vet, me pasionin e vet, po sigurisht edhe me ndihmën time dhe të regjisorit, mendoj që ka kriju një figurë të plot, po themi, të atij personazhi. Pra këta dy, ky intelektual i jashtëzakonshëm dhe i detyruar nga rrethana shumë i plot, po themi, si figurë intelektualit që përballet, po themi, me këtë përditshmëri me këtë punëtor krau, nga kjo përplasje pastaj aty dalin, po themi, shumë ide të mëdha, shumë dhimbje, shumë tragjedi, shumë mall, dalin aty në mënyrë alegorike, figurative, metaforike, po themi, probleme të mëdha të shoqërisë polake të mbrojtjes së diktaturës, ashtu siç edhe shoqëria jonë ka qenë pothuajse herë pas here mbrojtje nga morsa autokratike apo diktatoriale. Dalin këto problemet, po themi, të cilat nuk bëjnë vetëm për të qarë, po bëjnë shpesh edhe shumë për të qeshur. Besmir Aliti, unë të falenderoj shumë që pranove të ishe në studio me ne, se edhim që jeni shumë i tërhequr kësa i takon të ekspozuarit në ekranet të televizorit. Ju falenderoj unë juve pa fund që më dhatë mundësi të them, po themi, këto, unë për këto tema nuk do më mjaftonin dite me të ratë fisja. Por ju do vini përsëri në shkrim. Me knajsi të madhe, herën tjetër mund të jemë përsëri pjesë e një. Ndoshta me mikun tuaj, Çollaku, në studio. Pa tjetër, pse jo. Falenderoj dhe një. Falenderoj unë juve. Faleminderit dhe ju, zonja dhe zotrim, për vëmendjen e kushtuar. Mos harroni, në 10 gusht ngjitet Besmir Haliti në skemën e Teatrit Kombëtar, por dje kishte shfaqje, kështu që thuaj se çdo ditë ka shfaqje atje. Bashkohuni në mbrojtje të Teatrit Kombëtar. Edhe një thirrje, ju lutem, sa më tepër qytetarëve të Tiranës, të gjithë Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë, kudo që jeni, mbështesni fuqimisht Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe kauzën për mos prishjen e Teatrit Kombëtar. Nuk mund të prishet shpirti kombit. Nuk mund të prishet. Nuk jemi kundër një teatri të ri. Tirana është plot me hapësira të rëndësishme. Nëse e duan vërtet teatrin, dhe nëse mendoni që e duan vërtet teatrin, për cilin unë dyshoj, atëherë le ta ndërtojmë diku tjetër. Le ta ndërtojmë. Ju lutem për krahni këtë lëvizje, për krahni këtë kauzë. Faleminderit. Besmir Aliti, faleminderit.